Me përplasje mes antarëve të Komisionit Hetimor për Energji, është përcjell mbledhja ku ishte paraparte merrej në pyetje Ministri i Financave Hekuran Murati në lidhje me menaxhimin e krizës energjetike nga qeveria. Ai ka thënë se Kosova po e tejkalon më së liri krizën energjetike në rajon, ndërsa ka përmendur subvencionimin 60 milionësh të ekzekutivit. Tek ne kushton paraforsisht rreth 12 cent, mbi nivelin e 800 kWh në muaj, kurse në Shqipëri është 42 lek, apo nëse përkthehet në valutën euro, i bie 36 cent. Pra nëse e shofim se a ka shkuar, ose ku ka shkuar subvencioni qeverisë, mund të avreni në këtë diferencë. Mirë po për deputetin AK-s Palekaj, ndarja mjeteve nga qeveria është jo ligjore. Ky konstatim shkaktoi sërish debat mes pozitës e opozitës. Ministria e Ekonomisë deri më tani nuk e ka dhënë ata se në çfarë baze ligjore janë bën këto mjete. Deri më tani nuk kemi. Ligji për energjinë elektrike neni 34 ishini obligimet e furnizuesit. Jo. Kolege, nuk është ashtu. Unë të ndëgjova, kolegë, jo, po duket që s'po e dini. Po duket që sinqerisht s'po e dini. Mos ban këtu atencime se nuk kemi thirrë ty në raport. O ministri, unë jam antar e komisionit, një sikur se jeni edhe jo. Edhe më i jap konkluza, një sikur se po jepni edhe jo. Ju po jepni konkluza, unë po jap konkluza. Jo, unë jam deputet me mandat të qartë. Në këtë komision është intervistuar edhe kryesuesi i bordit të ZRE Sumer Feizullahu, i cili ka pranuar se vendimi për ngritje të çmimit të energjisë ishte në linjë me vetvendosjen. Ndoshta për hir të përgjithësisë, ndoshta nuk është në harmoni me komentet e qeverisë, po harmoni me komentet e një prej partive politike më të vonë. Feizullahu ka pranuar se në vend kanë operuar kompani pa licencë në fushën e energjisë, por nuk ka qenë në gjendje të tregojë se sa kanë qenë dëmet që janë shkaktuar vendit nga ky operim.